Nxënësit e shkollës fillore në fshatin Novosel të Bogovinës kanë ndërprer bojkotin e mësimit. Banorët pas protestës së një ditë më parë morën premtimin nga ministri i Arsimit Arbar Ademi, se pas 60 ditësh do të fillojnë punat për ndërtimin e objektit të shkollës. Ashtu siç njoftuam edhe banorët e fshatit, edhe media dhe mbar opinionin njoftojmë se në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës kanë përfunduar dy furnizime publike që janë zhvilluar paralelisht. Furnizimi i parë publik që ka të bëjë me përgatitjen e dokumentacionit teknik, ku është zgjedhur kompania operatori i cili ka marrë përsipër që të përgatisë dokumentacionin teknik, dhe furnizimi i dytë ka të bëjë me revizionin e dokumentacionit teknik. Po sa të përfundoj edhe të finalizohet projekti, ne mjetët janë të ndara, parat janë të ndara e të parashikuara. Me njëherë do të shpallim furnizim të tretë publik që ka të bëj me kthimin e gjendjes së mëparshme në këtë shkollë të djegur fatkeqësisht nga zjarri. Në ndërkohë, përgjegjësi për arsim në komunën e Bogovinës, Minur Asani tha se deri në ndërtimin e objektit të ri të shkollës, nxënësit do të vazhdojnë të mësojnë në objektin e bashkësisë lokale dhe të xhamisë së fshatit. Ne si komunë, prej fillimit kur është djeg shkolla, do të thënë kemi marrë gjitha procedurat që duhet ndërmerren nga ana jonë. Dhe prej ati momenti, përgjithësia ka ngelë mbi Ministrinë Arsimit, për arsye se si që dihet me ligjë, do të thonë, komuna është themeluesi i shkollave, po shkollat i ndërton Ministria, dhe dje përfundimisht ajo u sqarua edhe para qytetarve të Novosellës, dhe tani më ata janë të informuar se çështja e ndërtimit të shkollës është në procedurë, cilën si përgjithësi ka Ministri i Arsimit. Sipas bisedave që i zhvilluam dhe me prindrit, domethënë ata u pajtuan që vazhdohet mësimi në ato lokale apo objekte që kemi, domethënë, rënë zgjidhje ne si komunë me drejtorinë e shkollës dhe me këshillin e prindërve. Megjithatë, prindërit kanë paralajmëruar se nëse pas 2 muajsh nuk realizohet premtimi i dhënë, fëmijët e tyre do t'i rikthehen bojkotit. 200 nxënës të fshatit Novosel të komunës së Bogovinës nuk e nisën vitin e ri shkollor, sikurse edhe bashkëmoshatarët e tyre një ditë më parë, për shkak të mungesës së hapësirës së përshtatshme për zhvillimin e procesit mësimor. Shkolla e fshatit Novosel ishte djegur në tetor të vitit të kaluar dhe që atëherë e njëjta nuk është rindërtuar.